sulmi i parë me bombë bërthamore në Hiroshima e Nagasaki, më 6 gusht të vitit 1945, tronditi botën barë. Ai sulm shënoi fundin e luftës së dytë botërore, por njëkohësisht në psikologjinë e shumëllëzve të mbar botës injektoi diku nxitjen për aksione të mëdha, paqeje, e diku paranoja e frikë, diku force pushtet, e diku tjetër pikpyetje e pasigurisë mbi të ardhmen. Në këto shina, vite më vonë, do të merte formë e do të ushtronte presion në mbar botën, ajo që do quhej lufta e ftohtë. Në Shqipërinë pas luftës së dytë botërore, ku pushtetin e kishin marrë komunistët me mbështetjen e drejtpërdrejtë të Moskës e Beogradit, Enver Hoxha, në krye të kupolës udhëse komuniste, ndërsa nxitonte të forconte e konsolidonte pushtetin, kishte nisur paralelisht të përfshihej në një paranojë që do të vinte duke u rritur e do ta shoqëronte gjerë në vdekje. Në vitet 60, kur marrëdhëniet ideologjike e politike, por dhe ato ushtarake midis Shqipërisë dhe Kinës u forcuan, Shqipëria ndodhej në kufirin midis dy kampeve dhe midis dy bloqeve ushtarake më të mëdha të kohës, NATO-s dhe Traktatit të Varshavës. Pozicioni i saj gjeografik, me dalje natyrale në detin Mezdhe, e bënte territorin e saj të lakmueshëm nga çdo shtet i fuqishëm apo aleancë ushtarake. Me acarimin e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, regjimi Enver Hoxhës jo vetëm që nuk kishte më mbrojtjen e tij dhe të Traktatit të Varshavës, por i shite ata si një rrezik serioz. Ndaj Enver Hoxha kishte nisur lëvizjen e tij taktike për shpejtimin e lidhjes së marrëdhënieve ushtarake me Kinën, në mënyrë që të sigurohej sa më parë mbështetja ushtarake prej saj. Dhe vërtet, si për sigurimin e armatimeve, e po ashtu edhe për ndihmën ekonomike e teknike në fortifikimin e vendit, regjimi i Hoxhës ju përkull për ndim disa herë aleatit të tij të fundit politik, Kinës komuniste. Doktor Etleba Gojaj, e specializuar për temën e fortifikimit të vendit gjatë periudës së regjimit komunist, thotë se fortifikimi, si një prej boshteve qendrore të mbrojtjes, kishte nisur që në vitet e para kur Enver Hoxha mori pushtetin, por u intensifikua sidomos pas daljes nga Traktati i Varshavës dhe lidhjes së miqësisë me Kinën komuniste. Mendoj që shteti shqiptar e kam ishtë të dyar këtë pjesën që në momentin e marjes së pushtetit. Se fortifikim ka çdo vend i botës. Shqipëria natyrisht mund të bënte pjesë jashtë këtij sistemi botëror të fortifikimit. Dhe fortifikimi duhet. Dhe ideja është hedhur direkt që mbas marjes së pushtetit. Sepse Shqipëria realisht kishte historinë e vetë që e kishte me fqinjët kryesisht, që e kishte shumë pak pajësore dhe shumë shumë konfliktuale. Për të mbrojtur nga këto, Enver Hoxha hodhi idenë e fortifikimit të vendit, që u bë shumë, u bë duke ardhur vit mbas viti, u masivizua. Unë jam marrë me marrëdhënien shqiptaro-kineze, por në vitet, nga vitet 60-78, dhe nga dokumentat arkivor, kam një citim që e kam marrë nga arkivi i shtetit dhe që në vitin 64 thuhet që janë ndërtuar 150 kilometra tunel, nga të cilat 17 kilometra janë të betonizuara. Kjo ideja që është filluar në 65-ën dhe dhe në 85-ën, mendoj që këtu ka avancuar, po fillesat natyrisht janë më të hershme. Të ndërtosh 150 km tunel, është e konsiderueshme për shtetin e asaj kohe dhe për mundësit e asaj kohe, se flasim për vitin 64. Pas shkëputjeve të marrëdhënieve politike me Bashkimin Sovjetik, për udhëqin e lartë komuniste në Shqipëri, mbrojtja ishte shqetësimi kryesor. Krerët e regjimit kishin krijuar bindjen se shqiptarët duhet dhe mund ta mbronin vendin e tyre edhe pa ndihmën sovjetike dhe të Traktatit të Varshavës. Rast se ju ngrini kundër në shtikën, të maskuar me demagogji, t'jini sigur se do t'ju vëm pushtën. Në prag të daljes së de jure nga Traktati i Varshavës, Këshilli i Mbrojtjes përcaktoi masat afatmes me afat gjata, ku përfshihej rritja numerike e forcave të armatosura, krijimi i reparteve rezerviste, pajisja ushtrisë me armë moderne dhe fortifikimi i të gjithë territorit të vendit. Dalja e Shqipërisë nga Traktati i Varshavës në 68-ën mendoj që ishte e mirë menduar dhe nuk është se prishi asnjë lloj interesi nga asnjë lloj pikpamje.
po prishja marrëdhënieve shqiptaro-kineze në 78 ishte fillimi të izolimit të Shqipërisë dhe fillimi i fundit të regjimit. E pa suportuar ekonomikisht, politikisht dhe ideologikisht nga asnjë nga fuqitë e mëdha, shteti shqiptar do shkonte drejt falimentit. Kjo ishte pa diskutuar, vetëm thjesht ishte çështje kohe. Ekzistenca i vendit të vogël jashtë bllokeve ishte mision i pamundur. Por a rrezikonte vërtet Shqipëria të sulmohej pas daljes së saj nga Traktati i Varshavës? Duke pyetur edhe specialistët e fushës dhe funksionarët lart atij sistemi, e pohojnë që mbas daljes së Shqipërisë nga Traktati i Varshavës në shtator të 68-s, atëherë Shqipëria doli plotësisht jashtë rrezikut. Këtu nuk harit dot të shpjegoj që pse vazhdoi fortifikimi në atë mas, ndërkohë që rreziku u përjashtua në një farë mënyre, se asnjë nga dy bloqet nuk ishte më interesuar që të sulmonte Shqipërinë dhe të hynte në luftë për Shqipërinë. S'do ta bënte askush, nuk do ta bënte as SBA-ja dhe as Bashkimi Sovjetik. Madje në dokumentat e arkivit Ministrisë Punëve të Jashtme, mbas viteve 80, situatia vëzhgoi me vëmendje, por ata përdorin dhe një term që lerin të zihen në kazanin e tyre, që nuk është se doli jashtë vëmendjes, por ishin të interesuar që Shqipëria të rinte këtu ku ishte. Për mua nuk e ka pasur Shqipëria rrezikun e sulmimit nga asnjë nga dy bloqet. Kjo mund të ndodhte, por natyrisht me mund në vitin 61 kur Shqipëria doli de facto nga Traktati i Varshavës në datën 5 qershor janë tërhequr 8 ndecet e fundit. Dhe meqense vazhdonte të ishte de jure pjesë e Traktatit të Varshavës, mund të jepte të drejtën legjitime të Bashkimit Sovjetik ndërhynte. Nga 61-shi dhe në 68-ën raportet e Verhoxhës me Bashkimin Sovjetik u shkëputën thuajse plotësisht. U ndërprer marrëdhëniet diplomatike, politike, ushtarake, kuptohet, kulturore, s'kishim asnjë lloj marrëdhënie me Bashkimin Sovjetik. Dhe ajo në një farë mënyrë mund ta legjitimonte ndërhyrjen e saj këtu. Sa kohë kjo nuk ndodhi mbas 68-s, kjo probabilisht ishte gati e pamundur për të ndodhur. Në këto kushte, Hoxha dhe regjimi i tij u hodh fizikisht e shpirtërisht në krahët e një marrëdhënie të re politike dhe njëkohësisht një aleancë të re ushtarake dhe ekonomike. Pa çka se potenciali ushtarak i Kinës nuk ishte në nivelin e potencialit ushtarak të dy bloqeve ushtarake të kohës dhe largësia gjeografike e Kinës me Shqipërinë nuk i jepnin asaj mundësi për t'i dhënë ndihmë konkrete në një luftë të mundshme, Enver Hoxha kërkoi nga Kina mbështetje politike, furnizim me sa më shumë armatime të zakonshme, por edhe moderne, si dhe të ndihmonte ushtrinë shqiptare për fortifikimin e vendit, për të cilin kinezët kishin një përvojë shumë të pasur. Dhe Hoxha ishte gati sigurt për bujarinë e aleatit të tij të ri. Në atë kohë gjithë qeveria komuniste e ndërtoi gjithë ekonominë dhe strategjinë e vendit në ndihmë. Deri në 60-të natyrisht i mori ndihmë nga fillimisht nga Jugosllavia, u përshra aleanca, pastaj me Bashkimin Sovjetik, po ndihma që ka marrë me Kinën është e jashtëzakonshme. Dhe mbi të gjitha falas. Kjo besoj që duhet theksuar që është e gjitha falas. Ndihma ushtarake që shteti komunist kinez, Partia Komuniste Kineze dhe posaçërisht Mao Zedongi dhe Chu Enlai i kanë dhënë të gjitha falasim. Ishte e mirë menduar kjo, sepse të dy liderët kryesorë të Kinës ishin shumë mirënjohës shtetit shqiptar dhe Enver Hoxhës për mbështetjen dhe suportin politik që u bëri në vitet 60. Fillimisht në mbledhjen e Bukureshtit dhe pasandaj në mbledhjen e 81 partive në Moskë, ku Enver Hoxha doli jashtë kornizave çdo lloj parashikimi dhe u bë dhe më luftarake se vetë kinezët, sa i lanë të çuditur delegacionin kinez. Dhe natyrisht Mao Zedongi dhe Chu Enlai, të dy liderët e Partisë Komuniste Kineze, k
këtë ja konsideruar minjohje. Nga ana tjetër, në vend, Hoxha ndezi motorët e propagandës. Ai hodhi parullën mbrojtja dhe u detyrë mbi detyrat, duke synuar përmes kësaj propagande mobilizimin real të partisë, pushtetit dhe të popullsisë për të përgatitur për mbrojtjen me çdo kusht të sovranitetit territorial të vendit, në të vërtet, mbrojtjen e pushtetit personal të Enver Hoxhës. Kjo propagandë maramendëse i shërbeu diktatorit edhe për të justifikuar shpenzimet kolosale. Sistemi komunist dhe vetë Enver Hoxha, sepse asnjë gjë s'bëj pa miratimin e tij, çdo tezë kalonte në Komitetin Qendror dhe merrte aprovimi direkt të tij. E dinte mirë që ishte i dobët përballë dy superfuqive. Këto sloganet jemi të pamposhtur, askush s'na pushton, ishin thjesht jo vetëm slogane, por edhe për të rritur moralin e njerëzve, sepse Machiavelli ka thënë që ti e fillon një luftë, por nuk e di kur se kur e përfundon atë, se s'është më në dorën tënde. Kjo është ide. Enver Hoxha i kishte këto, e kishte këtë frikë, dhe me të drejtë e kishte, po duke pare dhe kapacitetin e dy superfuqive të kohës, Bashkimit Sovjetik dhe të SBA-s, atëherë e mirë mendoi dhe i dha shumë shumë prioritet fortifikimit në tokë, sesa në det dhe në ajër. Siç citohet në literaturën ushtarake, sistemi i fortifikimit në Shqipërinë komuniste ishte shumë kompleks, pasi ishte marrë parasysh tereni, taktikat e luftimit dhe armatimi i mundshëm i kundështarit. Fortifikimi ishte organizuar e zbatuar me qëllim që lufta në rast se imponohej të mbaronte për një kohë sa më të shkurtër dhe me sa më pak viktima. Ishte ideuar si fortifikim mbrojtës i cili të mundësonte të bënte të gjithë territorin e vendit të aftë për mbrojtje të përhershme dhe jo vetëm për një kohë të shkurtër, dhe vende-vende edhe në fortifikim Symës, i cili të përmbante rregullat e kryerjes së rrethimit. Në këtë sistem fortifikimi, bunkerët ose pikat e zjarrit kishin një rëndësi të veçantë. Bunkerët ishin strehimi posaçëm në formë rrethore, zakonisht i futur përgjysmë në tokë me mure të trasha betoni. Për fortifikimin e vendit me bunker u studiuan për zbatim në Shqipëri modelet e fortifikimit nga vende të ndryshme të botës, si modeli gjerman, rus e tjerë, për të arritur më pas tek një model i aplikueshëm në Shqipëri. Procesi i bunkerizimit ka filluar në vitin 1965 dhe ka përfunduar rreth vitit 1985. Një mbrojtje të veçantë me bunker kishte kryeqyteti Tirana, kjo edhe nga pikpamja strategjike. Nga Shkodra përgjat kufirit deri në liqenin e Horit, bunkerët ishin për mbrojtje nga ish Jugoslavia. Në kufirin me Greqinë, që fillon që nga liqeni Prespës deri në Konispol, bunkerët u ndërtuan për të mbrojtur nga fqinji i Ugor, Greqia, si dhe përgjat vijës bregdetare nga liqeni i Shkodrës e deri në Sarandë për të mbrojtur nga Italia. Nuk pati një strategji të mirë menduar se ku duhet të ishin përqendruar në pjesën dërmuese të tyre. Por ne i gjejmë jo vetëm buzonave kufitare, gjatë gjithë bregdetit i gjejmë gjatë gjithë zonës kufitare, por i gjejmë në Lulishte, në Parqe, deri dhe tek Vareza. Këto të qendrave të zjarrit jeni i sigurt që është bërë eksperiment, fillimisht në Këlcyr dhe pasandaj në Sarandë. Nuk jam edhe kot të lëmuara, dhe kjo kishte një arsye, sepse nëse do bëheshin kështu si me gërhala, atëherë Preda e kishte fuqin goditse dhe shkatruse, të bëra kështu të lëmuara shkiste Preda. Prandaj jam vërtet të lëmuara. Po kur është bërë testimi i parë, Mehmetçiu ka marr kontakt me inxhinierin aty dhe i ka thënë që je i sigurt që këto janë të sigurta? Dhe ai ka thënë po, jam shumë i sigurt. Atëherë futu brenda dhe ai ka hezituar dhe Mehmetçiu i kishte thënë po, ti s'mund të jesh i sigurt nëse është një njerëz tjetër atje. Duhet të jesh i sigurt të futesh vetë dhe ta provosh se e mban bombardimin apo jo. Dhe aty thonë, inxhinieri realisht u trëm, po tani nuk dinte më se si të reagonte. Por realisht ishin të forta. Ato ishin vetëm çimento dhe hekur. Realisht, gjatë eksperimentimit për qëndrueshmërinë e bunkerve, brenda tyre u vendosën kafsh.
provat dëshmuan se bunkerët ishin po aq të qëndrueshëm sa që ishte propaganduar. Në fund të eksperimenteve, u pa që kafshët nuk pësuan dëmtime. Absolutisht, stërvitja është bërë reale sin ko lufte, është bombarduar, se sa do bante. Dhe janë provuar disa lloj predhash, sepse dhe ato janë me kilogram. Me kilogram për pesh dhe e mparitën të ambanin. Pa u dëmtuar fare. Po gjithmonë ishte te kupola, dhe kupola e lëmuar, këtë kishte si qëllim, që e shkiste predhën. Por, si që dëshmojnë dhe të dhënat arkivore, regjimi u mbështet kryesisht në forcat e vendit për ndërtimin e bunkerve, çka krijoi vështirësi të mëdha financiare, pasi pjesën dërmuese të ndihmave kineze, Hoxha i kanalizoi për projektet madhore të tunelizimit. Ndërsa investimi për bunkerët shkonte drejt për drejt si kosto e financave shqiptare, dhe kjo në një kohë kur shqiptarët jetonin në kushte ekstremisht të vështira ekonomike. Kjo bë me materialet e vendit, çimento dhe hekur, ndërkohë që njerëzit jetonin në nivele minimaliste, jetonin në ngushtica të jashtëzakonshme. Tani kjo, këtu mund të ngrihen pyetje dhe hipoteza, që ishte kjo një strategji mirëmentuar Enver Hoxhës, por natyrisht, Enver Hoxha nuk është si njeri se smerte informacion se si jeton të populli, por ndoshta interesonte të ishte ashtu, gjithmonë i vuajtur, njerës që të ishin, të mendonin pak, të mos kishin të mira materiale, të ishin të përqëndruar gjithë tek figura e tij. Po këtë ja arriti më së biri. Për këtë pa diskutim, ne jam pamjet filmike, në 85, në pyllë 85, është kur Enver Hoxha vdish, i gjithë populli qau. Këto pamje filmike i shikon rallë, i kemi parë dhe të diktatorët të vëndeve të Aziz. Gjatë viteve 60-70 e deri në mesin e viteve 80, në kuadrin e fortifikimit, u ndërtuan disa tunele, si ato të Skraparit, tunelet e avionve në Gjadër dhe Kuqov, tunelet e flotës detare në Pashaliman dhe Shëngjin, e tjerë, të cilët mund të quhen qytete të vogla të nëndeshme. Në listën e tuneleve nëntokësore vlen të përmenden 4 tunele të fortifikuara dhe moderne, 2 prej tyre për mbrojtjen e marinës luftarake në Pashaliman e Shëngjin dhe 2 për mbrojtjen e avionëve luftarak të regjimentit të Gjadrit dhe atit të Kuqovës. Sipas specialistëve të mbrojtjes, këto objekte të fortifikuara siguronin ruajtjen dhe veprimtarinë luftarake të këtyre reparteve edhe në kushtet e bombardimeve intensive me të gjitha llojet e armëve, përfshir edhe bombardimin me raketa dhe me armë bërthamore. Pastaj tunelet ishin, po ju them shumë me bindje që ishin qytete të nëndhëshme. Ishin tamam qytete të fortifikuara. Aty kishte dhe gjeje gjithçka. Nëse do marrim si model tunelin e Gjadrit, që mendoj se është nga modelet e fortifikimit, aty kishte gjithçka. Aty futej avioni, montohej, furnizohej, i vendoseshin të gjitha pajisjet luftarake dhe dilte nga tuneli 100% i remontuar me pajisje i gati për luft. Kjo takon një vepër dhe një shteti që duhet të kishte potencial ekonomike shumë të fuqishme, se sa realisht i kishte shteti shqiptar. Janë tunelet e Gjatit, janë tunelet në qytetin Stalin, ku ishin edhe bazat ushtarake të shtetit shqiptar. Janë tunelet e Pashalimanit, që janë investime kolosale. Për tunelin e Gjatrit kanë, jo vetëm kanë investuar, por dhe kanë ndihmuar kinezët, sepse kinezët kishin një përvojë të vetën dhe për të marrë model në pjesën e fortifikimit. Dinin mirë tunelet si ndërtoheshin. Për tunelin e Gjatrit është përdorur një teknologji e ardhur nga Suedia dhe e përdorin me makineri vetëm kineze, se ishte shumë moderne, kur ata u larguan dhe nuk dinte më kusht i përdorte dhe ato mbetën në mëshirë të fatit derisa shkuan për skrap në metalurgjik. Çdo tunel i strehimit të avionëve ishte i pajisur me sistem ujësielësi nga burime të paekspozuara e të mbrojtura,
me sistem ajrimi të tillë që të siguroi lagështia normale dhe të mbrojtura nga lëndët helmuese, luftarake dhe radioaktive. Ky objekt kishte pranë tunelit të avionëve edhe të gjitha objektet e nevojshme që nga zyrat e shtabit, vendet e riparimit të avionëve, dhomat e fjetjes e të gatimit të ngrënjes e tjerë. Tuneli ishte i pajisur me sistemin e furnizimit me karburant të avionëve brenda në tunel. Gjithashtu, kishte objekte dhe pajisje të nevojshme për prodhimin dhe shpërndarjen e energjisë elektrike, për prodhimin e oksigjenit medicinal e tjerë. Tuneli ishte i lidhur me një pistë ngritje urgjente të avionëve, ku avionët mund të startonin direkt nga dalje e tunelit. Në tunelet e fortifikuara, ndodhej i gjithë armatimi dhe municioni rezervë, si dhe të gjitha pjesët e këmbimit të avionëve. Përveç shtyre ishin ndërtuar dhe tunelet e skraparit, ku do të strehoj udheqe në kohë lufte, si dhe shumë tunele rajonale ku mbaheshin rezerva armatimi dhe ushqimesh për kohë lufte. Në këto tunele ishin siguruar armatime municion, si dhe rezerva ushqimore dhe veshmbathje në sasi të tilla që shteti të përballonte një luftë gjatë pa ndihmë nga jashtë. Po ashtu u ndërtuan edhe tunelet e Tiranës, ku do të siguroi jeta dhe funksionimi normal i superstrukturës së partisë dhe të shtetit shqiptar. Ndryshe nga investimet kolosale që regjimi bëri për bunkerizimin dhe tunelizimin e vendit, për pjesën e mbrojtjes së popullatës nuk u treguai i njëjti kujdes dhe investim. Vendstrehimet për popullin u ndërtuan në çdo fshat e qytet, por ato asgjë i afroheshin vendstrehimeve të udhëqës apo komandave ushtarake. Vendstrehimet deri në një farmase ishin bërë brenda o malit, o kodrës, o në vende të fsheta të padukshme. Por nuk ishte investuar, si po themi, në për tunele apo të qendrat e zjarrit. Vend strehimet për popullin, bremi që ma bre këtë pyetjen. Në qose ka dështim të dukshëm, fare të dukshëm, janë vend strehimet. Ato vetëm, jo vetëm që u ndërtuan keq, po ato as nuk mirëmbaheshin, jo. Dhe nuk vletëm për asnjë gjë. Si që dëshmojnë burimet arkivore, ushtria shqiptare mori nga Kina përveç armatimit të lehtë, edhe sasi të mjaftueshme armatimit të rënd e modern, gjatë 12 viteve nga 1963 e deri më 1975 erdhën nga Kina dhe u vunë në eficiencë një sasi e konsiderueshme raketash për azgjësimin e objekteve të rrezikshme ajrore që mund të sulmonin objektet e rëndësisë së veçantë të Shqipërisë. Po ashtu, Shqipëria mori 148 avion dhe helikopter luftarak, përveç 48 të tillëve që ishin në gjendje që në vitin 1963. Gati gjysma e këtyre avionëve ishin të njëjtësisë shumë të lartë, avion që kishin armatim të fuqishëm, përfshirë edhe raketa air-air apo air-tok, që fluturonin në lartësi deri në 20 km dhe me shpejtësi të mëdha fluturimi. Avionët që kemi marrë ne nga Bashkimi Sovjetik në fillim me MiG-15 dhe pasaj me avionët që kemi marrë nga Kina MiG-21, duke përfshirë MiG-17, nuk kemi marrë asnjë MiG-18, kemi marrë MiG-19, fillimisht i kemi marrë nga Bashkimi Sovjetik dhe pasandaj kemi bërë një ndryshim me Kinën, sepse MiG-19 të marrë nga Bashkimi Sovjetik ishin MiG që mbanin vetëm raketa dhe kishin një kosto të jashtëzakonshëm. Do shta dhe kinezve unë të risoj kjo dhe patëm një shkëmbim, po themi, në këtë drejtim. Ata i morën këto MiG-19 dhe prurën MiG-19 të tjerë që mbanin topa artilleri të rëndë dhe kishin më pak kosto në mirëmbajtje, por vazhdoni të ishin MiG-19. Ndërkohë që Kina pruri pasaj, dhe është vetëm kontributi Kinës, pruri avionet MiG-21, që janë supersonik, kalojnë dy fishin e shpejtësisë së zërit, janë avion reaktiv, edhe kanë një precizion gjuajtje shumë të saktë, të paktën për kohën. Po ashtu, sistemi mbrojtës u pajis me një sasi të konsiderueshme anijesh luftarake, të cilat së bashku me flotën ekzistuese dhe artillerinë bregdetare garantonin mbrojtjen e deteve dhe bregdetit shqiptar. Artilleria kundraerore bregdetare dhe toksore u furnizua me disa mijëra topa modern të aftë për të vepruar shpejt dhe me efikasitet.
Por me gjithë këtë, diktatori Hoxha dhe drejtuesit e tij ushtarak e dinin se pozitat e Shqipërisë, sado armatimet të kishin, ju diktonin të kalonin gjithmonë në plan mbrojtje. Nuk ka qenë asnjëherë sulmues, sepse e masta dhe llogarisë e mirë që potenciali ushtarak, qoftë i fqinjve, apo dhe i dy superfuqive, ishte shumë më i madh se sa ai që dispononte në të vërtetë shteti shqiptar. Prishja e marrëdhënieve me Kinën, kushtëzimi i mbajtjes së pushtetit pavarësisht çdo kostoje politike për vendin, zbatimi në mënyrë ekstreme i parimit të mbështetjes në forcat e veta, si dhe defektet në qeverisin e vendit, sidomos në 10-vjeçarin e fundit, e quan Shqipërinë në vetizolim e si pasojë në një krizë të rëndë. Kriza e përgjithshme botërore e sistemit socialist, më e rënda dhe më kompleksja mbas luftës së dytë botërore e gjeti Shqipërinë në kolaps të plot. Me një ekonomi në krizë, me një klasë punëtore dhe fshatarësi të demotivuar dhe me një pushtet gati inekzistent. Me mira tonë armatime të siguruara nga Kina, me qindra tunele të nëndhëshme, baza erore detare, me vendstrejime për udhëqen e komandën ushtarake, me vendstrejime për popullsinë e mbi 70.000 bunker të mbjell mbi sipërfaqen në të gjithë vendin. Shqipëria, e udhëhequr nga diktatori Enver Hoxha, shënoi një prej rasteve të ralla në botë për investime në fushën e mbrojtjes, në një kohë kur kërcënimet reale për sulme ushtarake, historia i dëshmoi se ishin zero. Enver Hoxha të gjithë shtetin e vuri në funksion të pushtetit vet, për ta ruajtur, për ta forcuar deri në fund. Pastaj këto janë psikologjitë e një diktatori, kështu janë të vërtetuara historikisht që diktatorët e ndenjur gjatë kanë paranoja, sepse çdo kush krijojnë armiq, dhe aty ku s'ka armiq, i krijojnë këta armiq. Dhe i duke si kur Shqipërin do t'a sulmonte, do ishte e sulmuar në çdo moment. Dhe këtu rrezikoi vetëm një pushtet, pushteti Enver Hoxhës, sepse Shqipëria u varfërua kaq shumë, sa që ai që të vinte ta pushtonte, nuk besoj se do e linte më keq se sa ishte. Është thjesht psikologjia e diktatorit. Çdo popull, çdo vend e ka të domosdoshme pjesën e mbrojtjes, të sigurisë. Po kjo gjithmonë duhet bërë në proporcion me numrin e popullsisë dhe me të ardhurat ekonomike. Shteti komunist shqiptar doli jashtë çdo parashikimi të mundshëm, sepse investimet ishin maramëndse dhe kolosale. Dhe në fund të fundit, të gjitha çfarë mund të ngrymne janë në bazë të hipotezës. Historia tregon që shteti shqiptar s'u përball kur me asnjë luftë dhe gjithë ai material shkoi dëm i gjithë, pa përjashtim.